Pentagoni ka konfirmuar se sulmet ajrore të Shteteve të Bashkuara kanë vrarë muajin e shkuar zëdhënësin e Shtetit Islamik Abu Muhammad al-Adnani në Siri. Sulmi ajror afër Al-Babit në Siri ka vrarë shefin e propagandës, rekrutuesin dhe arkitektin e operacioneve të jashtme terroriste të ISIS, ka thënë sekretari për mediat Peter Cook. Për shkak të rolit vital të Adnanit në inspirimin e njerëzve që të kryejnë sulme kundër civilëve në mbarbotën, vdekja e tij do të bëhet vështirë për grupin që të veprojë, ka thënë Cook. Sulmet e 30 gushtit janë kryer me një dron, përmes të cilit janë hedhur raketa në veturën me cilën po udhëtonte Adnani. Adnani ka qenë zëdhënësi kryesor i ISIS dhe ka luajtur një rol të madh në sulmet e mëdha të vitit të shkuar, përfshija do të kryer në Paris, Bruxelles, Stamboll dhe Bangladesh. Zyrtarët kanë thënë se ai ishte i përfshirë në rrëzimin e avionit rus në gadishullin e Sinait. Rusia më 31 gusht mori përgjegjësinë për vrasjen e tij, por zyrtarët e Pentagonit hodhën poshtë këto pretendime.